Në tribunën e dytë organizuar nga parlamenti studentor i Universitetit Tetovës i dispozuar në Shkup. Nuk e di a është faji i musafirëve apo i organizatorëve kaq numri i madh, më siguri është i musafirëve që kanë ardhur shumë student, për ta udhëzuar, për ta shikuar këtë dhe për ta dëgjuar normalisht këtë ligjëratë. Është një temë mjaft, ndoshta edhe provokative, por ndoshta edhe mjaft e nevojshme. Duke pasur parasysh se sot në tribunën e dytë kemi temën devijimet e rinisë. Është një faktike se ne mi një herë kontaktohemi me këtë temë në jetën tonë reale. Po më së mirti, sot atë rëkojmë në mënyrë shkencore dhe teologjike musafirët tonë. Para se gjithash, e falenderoj edhe kryetarin e parlamentit studentori, cilë është dispozuar në Shkup, Bejtulla Hushi, dhe pa humbur kohë, duke pas parasysh se edhe sala është mbushur dhe nëse se presim musafirët të fat të flasin, japim fjalën fundit kryetarit Mati Musafir. Përshëndetje, pikë sfare të gjithëve studentëve dhe ju uroj një mesazh këtu. Shpresoj se ky debat të jetë dikujt edhe për gjithë juve. Shpresoj se nga mos e ditura të kuptojmë diçka në jetën tonë dhe shpresoj se linja tani më duhet të vendosohet sepse edhe sipas kombi tonë jemi një shembull, një kombi cili është më i vjetër këtu në Ballkan, dhe shpresoj që këtë tribun të fitojmë diçka më tepër, që mos futem më shumë në këtë temë. Kjo temë është e caktuar nga një kryetar të parlamentit studentor, cilët përfaqësojnë aty. Para se të jap fjalën profesorit Metu Sulejmani, falenderoj thjesht kryetarin për fjalimin. Duhet prezentojnë një loj biografie se kush profesor doktor Prometheus Sulejmani, fakultetin e ka kryer në Universitetin e Prishtinës, magistraturën dhe doktoraturën për çështje sociologjike dhe filozofike ka kryer në Shkup, ka qenë pjesë e Institutit të Sociologjisë të Maqedonisë dhe mandej si profesor sociologjisë në Universitetin e Fonit të Evropës Jugendore dhe tash në Universitetin Shtetëror të Tetovës. Mosafir tjetër e kemi profesor fal teologun profesor doktor Zekria Bajramin, tash gjithë besoj që e dimi dhe gjithë jemi rritë me ligjeratët dhe predikimet e hoqës. E ka kryer magistraturën, doktoraturën, por dhe fakultetin në Kairo dhe tash vepron si imam në hoqës dhe në xhamine në Sallë Kulla të lartë. Tash japim fjallën në profesorit për temën e rinia, dëmimet e rinia. Përshëndetje për të gjithë. Edhe ju dëshiroj të shpërnim kaqëm, ku sot do të debatoj bashkarisht me ju, edhe me teologën. Tema është devijimet e rinisë, ose rinia dhe devijimet, që është një temë shumë aktuale, po është edhe brengose, për arsye se pjesa dëmuese do thotë e barxhët, dhe më thënë, të këtyre serjeve devijante ose dëkurive sociopatologjike në shoqëri, janë pjesa dërmus, janë të trive. Pra ne po thëmë për këtë shak është edhe brengose. Tema e debatimit sotshme ka karakter shumë dimensional. Në më thënë, kjo temë, përveç që mund debatohet në aspektin sociologik, mund të debatohet edhe në aspektin teologik, në aspektin pedagogik, psikologjik e kështu më radhë. Paraprakisht, unë kam një vërejtje pak këtu të organizatorët, një vërejtje të kështu të butë, sepse do kështu të jenë mirë që këtu të kemi edhe ndo një psikolog, edhe ndo një pedagog, edhe besoj se debati do të ishte shumë më efektiv. Mirë po, ne do të pojmë përpjekje që këtë problematik ta debatojnë edhe në aspektin sociologik, edhe në aspektin teologik ose fetar, po kjo nuk do të thotë se ne direkt ose indirekt do të prekim edhe atë komponentën pedagogike edhe psikologike. Thashtë tema është
është brengose, është aktuale, për arsye se këto probleme sociopatologike, cilat do të thotë kemi në shoqëri, edhe varëse do të thonë janë rinia, me anë të këtyre seri në deli janë të atakohen, rrezikohen, do të thotë, vlerat e një shoqërie. Sepse, shoqëria, do të thotë, kur e regulon, do të thotë, atë shoqëria, atë bashkësi, atë mundohet që të regulloj për mes sistemet normativ. Do të thotë, mundohet që këto probleme, marrëdhëniet, ndërmjetësore, do të regulloj për mes sistemet normativ. Mirë po, kjo nuk do të thotë që të gjithë njerëzit janë lojal ndaj sistemet normativ, ndaj sistemet në përgjithësi shoqëror, edhe kjo nuk do të thotë që të gjithë njerëzit i respektojnë, do të thotë, ligjet ose sistemet normativ. Prandaj, në mesin e njerëzve, po thëmë, veçanërisht e të rritë, ka një numër bukur madh prej atyre, dhe më thëmë që nuk i respektojnë, dhe më thëmë, nuk janë konform, edhe nuk janë konformisht, dhe më thëmë, ndaj sistemit juridik në përgjithësi, që dhe thëmë që ato bëjnë shmangje, ose bëjnë sjellje devijante. Thash, me këtë lloj problematike, përveç sociologjisë, mirën dhe shkenca tjera, që dhe thëmë që është edhe një problematik, dhe më thëmë që i kushtohet rëndësi nga aspekti shumë dimensional, këte thash e studion edhe sociologia, edhe filozofia, psikologia, pedagogia, po edhe edhe në aspektin, dhe më thëmë, teologik, për arsye se njeri, dhe më thëmë, është qenje e atillë ku të gjitha këto komponenta, dhe më thëmë, janë pjesë përbërse e personalitetit të ti. Hulumtime shkencore, për shto të thotë, e argumentojnë faktin se kemi devijime të mëdha të rinisë. Dhe më thonë, gjithdo ditë lexojnë në për gazeta, dhe më thonë, në mediumet e shkrura, bëllë të elektronike, se ka loj-loj dhe thotë probleme që janë të natyre sociopatologike, që barëse, dhe më thonë, janë të rritë në përgjithësi. Tashë, parashtrohet pyetja, pse kemi sjellje devijante të tretë? Në aspektin shkencor, ka disa teori të cilat do thotë e hulumtojnë këtë lloj problematike, duke u nisur prej teorive biologjike, psikologjike edhe sociologjike, po këtë nuk e anashkaloj edhe aspektin fetar ose teologjik. Kemi raste ku, për shembull, te teoritë biologjike thuhet se njeriu lind si delinkuent që unë nuk e pranoj, do të thonë është një psikiatër italian Lombroso që i thotë se njeriu lind si delinkuent, po unë këtë nuk e pranoj. Por arsye se njeriu nuk lind si delinkuent, po formohet si delinkuent në atë lloj shoqërie aty, do të thonë ku jeton, edhe sipas mënyrës se si do të thotë ai edukohet edhe si socializohet. Prandaj edhe Lombroso do të thonë ishte i detyruar që këtë teori ta ndryshoj, për arsye se kishte shumë kritika. Edhe teoria psikologjike do të thotë është shumë e rëndësishme, për arsye se njeriu do të thotë është edhe qenie psikologjike që e ka komponentën psikologjike, për arsye se shumë probleme sociopatologike, që të thotë janë hulim tu, psikologët ka dhënë përfundim se ato janë rezultat në më thëmë i qregullimeve mentale të njerëzve ose të më thëmë të asaj komponentës psikologike. Por shumë teoria e inteligencës, ku mirë pra shumë të më thëmë të koeficienti i ullë i inteligencës, që ata persona, ata njerëz nuk janë të vendishëm për pasojat e sedeve të atyllat në hëndë të atyllat devijante. Pastaj, teoria e frustracionit, ku shumë njerës, edhe tri, dhe më thamë, privohen nga kërkesat, nevojën e tyren, edhe në këtë mënyrë vijen dherit në hëndë të privimi, dherit e privimi nga ato nevoja kërkesat, dhe më thamë, të tyre, që në fondë, dhe më thamë, ata jetë ata persona shëndërohen në persona neurotimë. Edhe ata persona në manjën shumë ma letë për arë dretje divijimi ose të mirën me probleme sociopatologike. Teorit
sociologike. Jam ato teori cila do thot e marrin parasysh faktorin social ose grupin, domethën aty ku jetojnë e veçanërisht mënyrën, domethën të edukimit edhe të socializimit të tyre. Cilat janë ato faktorë që ndikojnë në këtë aspekt në, domethën, detyrit që ata të devijojnë ose mos të devijojnë. Në rëmë parë, tash këtu të ne të thotë është sistemi social, ose periuda e tranzicionit, pas taj është familja, janë grupë poshat, pas taj janë anashkallimi i etikës fetare, në përgjësi, atë unë e kështu e kam mërte, edhe mas mediumet. Vemi te faktori barë, te periuda tranzicionit, të ne, po them se me një aspekt të tritë, po dhe të tjerë, ndikon, dhe më thonë, monira e zhvillimit, dhe më të proceseve shoqërore, tu i morë prasysh ndryshimet globale në aspektin ekonomik, politik, social, kulturë, tjera, tjera, monira të thot të privatizimit të ndërmarit e shoqërore, pashtaj kriminaliteti i shoqëri, korupcioni, gjitha të thot ato me një farë aspekti ndikojnë të trin që ata me anë të më thonë të teorisë e emitimit ti emitojnë këto edhe të më thonë mund me ndiku të një kategori, jo të gjithë, po të një kategori që ata të devijojnë. Pashtaj, kemi familjen si një agjensë ose një prej atyre agjensëve që ndikon edhe pozitivisht, edhe negativisht në, dhe më thonë, socializimin e individit. Ne dim se njeri është qenje biologike, e keni kështu para pasa duhet flasë? Po? Mirë. Njeri është qenje biologike, edhe qenje familjare, për arsysh se linë, dhe më thonë, zhvillohet edhe vdesë në brenda familjes. Prandaj, edukatën e parë, dhe thotë, socializimin e merë prej familjes. Mirë po, ka rasht e kur, por e që asaj që familja ndikon pozitivisht në ngritjen, për shumë të një të riu, ka rasti kur familja ndikon negativisht. Veçanërisht dhe më thëmë e kam fjallën për ato familje që janë disfunksionale, ato familje dhe më tje nuk funksionojnë, edhe janë familje të dezintegruara në shoqëri, si rezultat dhe më thëmë indikimit shumë faktorëve, për shumë përdorimi alkoholit familje, përdorimi i substancave narkotike, popullësia e skajshme, varfëria e skajshme, të gjitha këto ndikojnë që në familje mos kemi raporte të harmonizuara, dhe më thonë, mes prindve edhe fëmijëve, kështu që në këtë aspekt vjen, dhe më thonë, deri te ajo që ne në vend që të socializojmë edhe të edukojmë rinim, atë ne, dhe më thonë, nxjerrim individ me defektet mëdha në aspektin e edukimit edhe të socializimit. Dhe më thonë, në këtë aspekt familja ndikon edhe pozitivisht edhe negativisht. Prandaj, këtu ndikon edhe tipi familjes, për shembull, tipi familjes patriarkale edhe ajo bashkohore. Për shembull, te tipi i familjes patriarkale, ky fenomen është më i ulët, për arsye se të rritë fëmijët janë në ndikimin e frymës kolektive të familjes. Aty të më thonë kemi vetëm të rastet penale, traume, kurse këto tjerët më thonë i kemi ma pak. Kurse të familja bashkohore, e cila është të më thonë rezultat i zhvillimit të proceset bashkohore në shoqëri, kemi një mënyrë kërësisht tjetër të tjeturit të trit. Të më thonë, të risat të familja patriarkale kemi të tjeturit në grupë dhe në aspektin të më thonë kolektiv, ta është të familja bashkohore kemi të tjeturit në mënyrë individuale. Dhe tash, i riu, dhe më thëmë, dëshiron të gjej lumturin në këtë botë, ose në filozofi që uët teoria e hedonizmit, ose teoria e eudemonizmit, që të rritë duke vrapur, dhe më thëmë, pas lumturis, krecis në këtë botë, bimë, dhe më thëmë, në këthetra të dyre dukurive sociopatologike, ne këte e shofim edhe në përëndim edhe këtu ka të lu të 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 të
përdorimi i alkoolit, përdorimi i substancave narkotike, prostitucione, gjitha domethënë këto janë si rezultat i mënyrës individuale domethënë të tjetrurit që një pjesë bukur e madhe e rinis nuk janë në ndikimin e familjes. Pastaj kemi anashkalimin e atyre vlerave të etikës fetare. Ne ta shohim se rinia në mënyrë masive i kanë kthyer fesë, që është shumë pozitive, shumë pozitive. Mirë po, në anën tjetër, i njëti për shumë individ që shkon në xhami, lutet, beson, për shumë në Perëndin, ai bën edhe vepra penale. Tu nis për tyre më të lehta deri te ato më të rënda për shumë deri te kriminaliteti. Ne tash po rastojmë një pyetje. Pse? Për shumë ky njeri bën këto vepra. Unë them se ata njerëz nuk janë të vetësuar në aspektin racional, domethënë. Ka për tyre që ndoshta nuk e kanë arrit atë fazë të zhvillimit kognitiv racional se pse besojnë edhe pse shkojnë në xhami. Kjo do thotë është ai anashkalimi i atyre, domethënë vlerave fetare që për këtë temë teologu i nderuar ndoshta do flasim pak më tepër. Në anën tjetër kemi edhe mass mediumet. Po çepë po përdorim. Edhe mass mediumet të cilat do thotë janë shumë të rëndësishme për një shoqëri bashkëkohore, po mas mediumet në më thonë mund me bë edhe keq përdorim. Për shembull, mediumet edhe të shkruara, po si të mas mediumet elektronike, për shembull televizioni, interneti e tjera tjera, dhe më thonë, tani për tani japin programe shumë të dyshimta, edhe me vlerat dhe më thonë të zbeta edukativu arsimore, merëni analizoni për shembull serialet e ndryshme, filmave, ku atje ekspozohet, dhe më thonë, s'ka shmërish, skena erotike, pastaj të më thënë pornografia, pastaj e dhuna e skashme, kriminalitetin, gjitha këto të mosha rejore, si do mos të puberteti, ku një individ të më thënë është në zhvillim të rënsor në aspektin biologik, psikologik, atë të më thënë të janë shumë të dashme. Jo rësisht, në shkenës duhet që pornografia është hyrje në kriminalitet. Faleminderit, unë te e për fundë, pastaj pyetjet jam i gatshëm edhe për ju për një pyetje. Faleminderit shumë për prezentimin tim jetës edhe profesorit, tash pa u kërku jam i fjallë në hoqës, por të edhe njerë të tregoj konceptin e mënyrës e tribunës, hoqë e ka 20 minuta në dispozicion, ma ndaj dhe ju i kemi 10 minuta për të bërë pyetje. Pyetje mund t'i bërë në mënyrë gojore, ose mënyrë të shtua, të jam një letër investike dhe ma dhe një i lezojnë pyetje. O, të tishtë më mishë të të në mënyrë gojore, si ma shpejt të shkon procedura. Të falim dhe rishë më rëndë. Alhamdulillahi, Rabbi al-Alamin, يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى صراط الله العظيم تندروار ستودنت تندروار البروفيسور مختار صفاري تندروار أورغانيزاتور تجيثيو ليزر دموت يام نني شوشري جيندن برمومنت كو مندويسي شوشرية ازجير e popullit, apo boshti kurizori u metit është rinia, ju uroj sukses dhe shpresoj se ju jeni ata të cilët nuk do të bini në kurthën e atyre të devijuarve ose të atyre që tentojnë devijimin e juve. Së pari, falenderojmë Allahun, fuqiplot, krijuesin tan, i cili shumë të mira na ka dhuruar e sidomos kurorë e gjithë mira është ajo që në islam në ka udhëzu. Po ashtu në mbetet obligim të falenderojmë edukatorin tonë suprem, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, për shëndesin familjen e ti të sinqert, shokët e ti besnik, pa që në mëshira e Zotit qofë mbi të gjithë ata të cilët pasojnë në rrugën e tyre deri në ditën e kiametit, më ashtu ju përshëndesin dhe juve me përshëndetjen më të bukur që ka njoftë njerëzia, përshëndetjen e banorëve të xhenetit. Për shëndetje jonë është e paqë, selam. Pra, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Falenderoj profesorin për këtë shkëqitje, mjaftë bukur, madje që i cekë dhe disa gjëra, më vjen mirë që prejtë dhe disa gjëra në aspektin fetarë, si do posë kur përmendi moralin dhe etikën fetarë si preventiv, apo si mbrojtje
për krenin nga devijimi. Unë do të ndahem në tre pika kryesore. E para do të bëj një letër njoftim, edhe pse ju e dini se çfarë vlere ka rinia dhe kush është rinia. Rinia është e përmendur në Kur'an. Allahu dhe Gjellar thot, ishin ata një grup të rish, të cilët ju përmbajtën besimit të vërtet dhe në ata i shkëtum. Pra shkëtimi është në besim. Besimi është anija ose barka e shkëtimit nga dalve. Njeri u kërfutet në thelësit të detit, mrena në det, që ka i duhet, i duhet anija. Popullit e sidomos rinis në këtë shekull që jetojt në këtë kohë, i duhet anija e shkëtimit. Anija e shkëtimit është besim, se fi në tur në gjatë. Barka e shkëtimit është besim. Andaj, i dërguari, sallallahu alaihi wasallam, ka thonë, nësirë të bishëvarë. Mu më kanë ndihmu rinia, pra edhe në hadith të vërtet të pejgamberit është përmend me lavdrat, me merita rinia. Më kanë ndihmu rinia. Në Kur'an është përmend rinia, në shumë tekste fetare është përmend rinia. Pra, rinia ajo e cila duhet të dim pse është. Këtë pyetje duhet t'ja bën çdo kush vetvetes, e sidomos rinia. Arabisht i thënë limad. Pse janë? Për të përgjesh pëse janë, duhet të di dy qështje tjera për para. Prej ka? Prej ka ka marë? Zotin ka kriju. E dyta, ku dhe të mbaloj? Ku dhe të përfundoj? Në varë dhe u kri? Jo, ati fillon procedura. Unë nuk duhet ka treboj për ligjerat klasike fetare, por ja vlejën që rinia ti din tre gjëra. Ose t'ja boj vetës të tre pyetje. Prej ka? Deri ku dhe pse? Prej ka ka marë? Deri ku dhe të përfundoj, dhe pse jam unë? A thu valën për me ngron, me pi, me jetu, me edhe në fund, më baroj. Një poet arab i dështuar ka thonë, i në melhajatu, shurbun vë eklun vë mena. Ka thonë, jetë, a me i levjua, kështu ka përshkujt jetën. Ka thonë, jetë është me ngron, me pi, dhe me fjetë, me pushu, dhe me vdëfri. Fe i dha fatet një ha ula, i fa alet dunja sena. Ka thonë, si mës t'i kemë qëta trija, dunja si koftë dhe mba. Ska shka mjet. Ndërsa të ne nuk është, ne edhe në munges të hajes, edhe në munges të pijes, edhe në munges të komoditetit, dim se duhet të jetojmë dhe kemi obligime dhe përgjërsi. Andaj i dërguar, sallallahu alaihi wasallam ka thonë, i këtenim khamsën kable khamsën, shfrytëzoj 5 gjëra para 5 të tjera, jonë 5 gjëra të cilat nuk jenë gjithmonë me ty, ata jenë misafirë, kur e kemë misafirë nderohë, respektohë se shkonë, e parë është rinia, rinin tonë dhe para pleshnis, kohën e lirë para se të angazhohesh, studenti nuk ka këtë lirë. Studenti nuk ka këtë lirë, asë në nuk ka këtë lirë, me hargju gratis. Kohën shumë e shtënë, kohën është jetë. Andaj Omeri ka kalu një rrugës e ka po një djalosh të rritë duke ndejë, kaluet dhe nuk e përfilë hiqë. Kur u kthi te mas e pak ishte marr një krendë të thatë, një shkop dhe e thënë: "Ta selam aleikum." "Aleikum selam." "E mirë, a nuk më pa me parë sa jo të pash?" Po Badi Haxhit nuk i përshëndes. E tash bën një pum të thjesht, një selam të vogël. E pra, jeta, koha është jetë. I kthemi khamsa qabla khamsa. Rinin tonde para se të lakësh. Kohën tonde para se të angazhohesh. Pasurin tënde para se të varfrohesh, shëndetin tënde para se të sëmurësh, dhe jetën tënde para se të vdesësh. Me cilën fillu? Fillu me rini. Në një thonje tjetër, kështu ka cekë. Në ditën e gjykimit, që në e besimtar, dhe shtylla e preventives për mos devijim është besimi, e para dhe të përmendë. Na jemi të bindur si sot jemi në këtë të bindur. Të bekuar, jemi të bindur se një dit do të kalim në botën tjetër dhe do t'japim provim ashtu si që apim provim në London tënde, si që provim në fakultet. Provim, mi për i dërguari në i ka spihur pyqet, ka thonë, pyqet e parë shëbëbu kefi me eblejte, rinin tënde, kërë vjetërojnë. Pyqet e parë, para zotit që ta ka thonë këtë rinin, pyqet e parë do t'jetë rinin tënde, kërë vjetërojnë. Që vjetërojnë, po edhe njëri u vjetërojnë si kur deshë. Mirë po teshat vjetrohen, e hudha ato në kontinjerë, shkon e blerë një tjetër. Rinin, si ta hudhish kontinjerë, nuk e gjemë. Nuk ka në tregë, nuk ka në përduqonë, nuk ka në dy njën rinin të bleshë.
nuk kanë jetë të blesh një orë prej kohës tënde. Ka qenë një njeri i pasur dhe ka hi në zyrën e vetë dhe po bën llogari. Befasisht e ka parë një njeri para vetë, derë të mbyllta. Ka thonë, kush je ti? Tha, unë për mu, po nuk gati. Tha, more ka hi në ti, tha ka dera. Unë ngritë e provoj derën, dera mbyllët. Tha, more vlo, në derën e ka mbyllët, tha e ke mbyllë për tjerë, për mu jo. A i shkon me leke e vdekis, në i thema Azraimi. Tha, po nuk gati se shpejti se Zotin ka qurë, jetë a ju të ka përfundu. Tha, mi farë 24 orë, tha, shumë janë, nuk ashtë ndortime. Tha, më falë një orë, tha, jo shumë. Tha, ta fali gjithë pasurinë, ma jep një orë, të shkojt e familja, t'i bëjt dhe punë. Tha, shumë është një orë. Tha, më jep pak kohë të shkruj një fjallë, tha, shpejt. E shkujti, ah, për mu, mirë unë, gjithë pasurinë e dhash një orë se me prej. E jep gjithë pasurinë, a më në shkojsh një orë prej kohës tane? Kjo, shtu përfundon, një orë se ne blej, a sa orë ne i hargjëm shtu? Gratis. Falë, pra, e para, shumë me rëndësi është e kohë. Jeta e studentore është shumë e vlesh. Pra, duhet studenti ta din, kusha mund student? Shufse, unë me ndoj se shumë një emë një bukurash student. Nuk je student gjithë jetë. Por, kur të kalmesh prej jetës studentore, kur bësh si profesori, inshallah, kur bëni profesora, inxinere, ekonomista, jurista, inshallah, atëherë dhe thoni, se kishtë ditë se shka ka desh me thonë jeta studentore. Jeta studentore është maj ambër sa jo profesor. Jeta studentit është maj ambër, maj prëndshme se gjithë jeta. Andë studenti duhet të dije qëllimin e vetë, duhet të dije arsyen e vetë, duhet jeti bindu. Pra, letër njoftim se rinia është e shtanjë, rinia ka përgjësit manë. Omeri, këllë Allah nuk ka thonë, ja lejtë e shëbabu ja udu ja umen, fa u khëbiru hu bima faale lë mëshim. Mirë për mund, kur është plakë, kur ka hinë mosh, si kur rinia të kthehet një dit, vetëm ti të regojt që kam ka bo pleshnia. Ti të regojt me, kthehu rini, të të kaldojt që kam ka bo pleshnia, por nuk kthehet rini. Andaj, studentet të nderuar, pra rinia është poshti korizor i popullit, poshti korizor i umetit, andaj, devijimi është katastrofë. Devijimi i dikujt është katastrofë, po devijimi i rinis është edhe më katastrofë. Devijimi i rinis e mos flasim devijimi studenti. Studenti nuk guxon të devijon, se ne shpesh herë, kur bisedojmë popullatën tonë, për arsyet e mrapambeturis, për arsyet e gjendjes tonë, ekonomike, sociale, kështu me rrëa, automatikisht temi padija e banket, popull i pashkolluar. E qëka dhe thomi për popullin e shkolluar nësa i devion? Atër qëka dhe temi? Atëherë duhet të dim, pikat të shkurta, shkacet e devijimit, pos atyri t'i përmendi, kryesore t'i përmendi, profesorit. Por dhe t'kisha thonë, dhe t'kisha shtu, se shkas i pari devijimi të besimi i dobe, ose mëz besimi, sa aj që beson, në sot, aj nuk e shkel samaforin e kuqë, e dini, pse vozici nuk e shkel samaforin e kuqë, ku është samraqaj? A më është t'i kunde, ka dhe kamerë, a t'jenë përëndim një thomë, kur shkoj shpesh, thomë, evi, ma shpet qo pak se, thot, hoqë, du ka kamerë. Por ne asë kemi kamerë, kur njerëzit kanë bërë kamerë ty me t'i nxizu, me t'gjeru, se qka e ke shkirë samaforin e kuqe, vjen e plote, ketë. Kryusi nga i ka bu dhe kamerët të cilat i kemi me vete, dhe aj që beson me këto di kamerë, aj nuk e shkirë samaforin e kuqe. Kështë samaforin kuqe është mënyrë simbolikë. Pra, besimi në Zotë, besimi në jetën tjetër e parë, e dyta, morali i dohë, akhlaku, morali. Njëri që s'ka moral, e shpejt devion. Ndo njëherë, si arsia, po si shkas i devijimi, to është shoqëria. Shoqëria. Andaj duhet të asgjeti shokën. I dërguari Salavosër në ka thonë, shoku i mirë është i parfimgjia, si ajë duqoni që shetë parfim. Ndërsa shoku i keqë është si kimirgjia. Ku po do meneti? Afër parfimgjis, apo afër kimirgjis? Nëse rrinë afër parfimgjis, të duqoni që shetë parfum,
Atje kur dalisht të ndihë njerëzit era parfum. Nëse rin afër qimirgjis, kur dalisht të dalisht sharkoli. Laraman. Pra një nga arsijet e devijimit është edhe shoqëria. Në disa raste, shkas i devijimit është humbja e shpresës. Vetvrasja me të madhe në perëndim, në jetën e përparuar, vetvrasja është zakon. Në Bern, tash isha dhe di prej motin, në Bern ka një ur, i thonë ura e vdekjes. Mbi 50 të ri, mbi atë ur kanë kërci dhe kanë bëhë vetvrasje, mbi 100 që kanë tentu i kanë pengu. Në Zvicër, po në Zvicër. Po shfarë në mungon në tyre? Ju mungon në ajo që neves në mungon, elhamdulillah. Besimi dhe bindje në vetë vete. Pra pesimizmi në shumë raste është shkas i devijimit. I ka humë shpresat, devijon, fillon të pi duhanin, fillon të pi të meret me alkohol, më vazhdoti edhe me gjëra tjera, narkotike. Kur paraqiten ata? Ata paraqiten kur humber shpresat. Ndërsa, pra duhet me i dhonë vetës, motiv, shpres për jetë, i thonë, ajzetu nefës, krenari, ti e krenar, ti duhet jesh krenar për shumë arsije, duhet të mburesh, njëherë një djalosh u anku se nuk kishtë, me të vërët ekonomikisht i do, thash ti e milioner, tha hoshë, pashë zotin në grosh nuk kam gjithë, ti e milioner, sa pagull njërzit për një vesh, ka tjesh ku një ndijin, Pakistan, 14.000 euro për një vesh, sa është një intervenim kirurgjik në zemër, e për sy, e për vesh, ti i kjetë gjitha këto, ti e milioner, pra dhja shqyri në bëhën të gjera. Dhe, shkasi devijimit, në shumë rast është pëlqyre vetë vetës. E ka pëlqyre vetë vetë, pra pëlqyre me dosë të larë vetë vetës, qënë në devijim. Humbje shpresës, qënë në devijim. E pra, ne duhet kemi mesatarë. As shpresat mi humbë, po edhe jo me pëlqyre vetë vetë. Po me pas devtin e vetës dhe duhet ditë qëllimin se qëllimi juaj është hinorë. Qëllimi juaj, pra diturije, të kërkuarit e diturijës është qëllim shumë i mrekullueshëm, shumë i bekuar. Mirë po kur humbet qëllimi final, kur studenti nuk e ka parimor, qëllim parimor dhe final studimin, po meret me disa luksuze tjera, si që ndodhë në shumë raste, pregaditja për në fakultet, jo me mësime me pregaditje të pregaditje së provimeve apo të lëndës, po me pregaditje frizurës, edhe pikapin. Ra, ka dalë për kontest. Kur është qëllimi për të kërkuar diturin, suksesi është aty se Zotin nuk ja humb askuj kontributën. Inë Allahën, la judi u ajra men ahsen amela. Zotin nuk e humb kontributën. Një rast, judini, Spanja, ka qenë nën udheqen e muslimanve. 800 vjetë, Spanja e sotit, ka qenë nën udheqen e muslimanve 800. Të huaj, jo muslimant, kanë pregatit komisione të hinë për popullin spanjol, të studion gjengjen, të shofin, në qëfar situate janë. A, janë të gatë shumë me ju bo balë këta, me ju shpallë luft. Ku e kanë bo eksperiment? Eksperiment kanë bo të rinia. Duke kalu rrugës e kanë falë një të ri në një skaj që atje po qarë. E pysën, thamë, pëse po qarë nëre? Tha hesni, esni këshirë një punën, ato po e pysën. Në interesëm, pëse po qarë? Tha pëse të mos qaj, kom pas gara në shkencë, pra në dituri, me disa shokë, kam humë. Kam humë në gara shkencore. Tha edhe unë qaj. Tha hajtë shkojmë, se diri sa qaj për gara shkencore, nuk ka mundësi ta me i mundë. Pas një kohë u këthim për sërim një komision, e gjë një tri po qarë. E pysëm, tha hesën, tha, në interesëm, pëse po qarë? Pëse të mos qaj, tha, që sa kohë e kam pas një dashnore në kalonë. Qamë edhe pas ka kohë. Ju atë ishi qama, jo në qarë. A qarë në burë, ole? Një urë njëri këshin balë të rasë, kështë ta në balkon për qarë. E i thanë, pëse për qarë mërë? Thamë kara gruja. Thamë, po pëse për qarë? Thamë, unë një farë burë një mërë, si mësë qarë? Në përmi me të qarë,
Pra, spanjollët than, pas ka ardhur momenti këta njerëz me i sulmu se mo nuk qajtën për shkencë. Nuk qajtën për gara shkencore. Unë do të aprofundoj. Me këtë, tu ta kuptoni këtë shka du me thamë? Tu kuptoni, po. Muaviu, ka qenë një udheqës musliman, Muaviu, i ka patur dy gjerë. Mirë pa të dy gjerë, i ka pas nga dy gra, i ka pas dy gra. Njënën e ka pas qytetare, njënën e ka pas fshatare. Muaviu e ka mbajt ma afra dhe binin e asaj fshatares. Ajo qytetari u bo gjelos, edhe i thot, pse morën ma na aj bini kujta është e asaj fshatares? Thot, a i problemi im, thot, nuk ka, mos më ndërhinjë atje. Jo, nuk i vjerë mirë, po gjelozohet, po ja parment, tha, ani, tha, eja. Pas i hongrën ka fjallë, i thiri të digjen, edhe birin asaj, edhe qytetaren, pra, gruan, edhe birin asaj, edhe atë tjetërin, birin e fshatares. Ti, birit qytetares, i thot, qka do në ti, baba mbret, ta qka do në ti prej mu si birim, tha, qka do në? Baba tha, du një kalë me shalë, kalë shalë, në kohën, si me thonë, ta është një BMW, një Audi, nuk i di fort të modele, një qatiti, BMW në dhe Audi. Edhe, tha, një mjetë për gjuaj, psa zagarë të mirë, me ndërgjur, edhe kohë të lirë, veshë, edhe një banesë të mirë, edhe me më bo një darësën të mirë, tha, edhe këtë e konkoj për i teje si bërë. Tha, oke, okay, u kry, a i mbajtet me? Luksuze. Ju këthi ati tjetërit, tha, bira, të birit të fshatares. Tha, te, tha, qka kërkojnë prej mu? Tha, baba, unë e kërkoj prej teje, të më pregadit i shkurët vdes ti, unë të zavemi. Ku është kalli, ku është BMW-ja, Audi-ja, ha? Ku janë këto, iPhone-in, iPhone-in? Ska, një si përmeni. Ta unë, babo du, të tri afer dy, të më pregatisish, pas vdekjes tënde, unë të zoveni. Ju, të nderuar, a pregatitin që azit një vendin dikuj? Apo, më kuptonit është? Apo, jetojmë jetë luksuze, e tjiret në të mbojnë. Ja, tjiret të mbojnë, në mbojnë neve, në sëndojnë, në vëzojnë. E, pika, pika. Pra, që tjo. Atëhere, Muaviu i tha bashkëshortes, qytetare, tha, e kuptove mesajin, e kuptove, tha, pse unë këtë maj afer, se ki do të ri afer mu, edhe ki do të më zavendëson mu, nërsa i biri yt, e pove se qka do, atëherë mësu i dra. E kuptove, e tha u kri, mendoj se kjo është një mesaj, që nuk du të hinë detaj, unë flasë me student, bile ndihem pak edhe i dobet para juve, se vim një student, na e kemi haru jetën studentore, na tash e kërkojmë jetën studentore, por ajo më nuk kthehet, si kur të ktheshte, ne nuk dhe të kërkojshme kur gjo tjetër, përveç se jetën studentore, por kam maru, unë është lusë zotin, për të gjithë ju dhe të gjithë kolegët dhe kolegët e juaj, që këto pikat të shkurta që porositi, apo ja u dedikoj profesorit, edhe që këta fjallë modeste, që ja u thashun, inshallah, sa do pak në zemrat e juaj, në trunin e juaj të ndikojnë pozitivisht, ju nuk keni nevoj për shumë ligjeranta, nuk keni nevoj për shumë sugjerime, po mos qoftë diçka më shumë prej kësaj, prej këtij tubimi, është ajo se ju tregoni se jeni të interesuar për me ndëgju fjalë nga më të vjetrit, të cilët kanë kalu diçka prej asaj që jeni ju sot duke kalu dhe prevoje vën të vetën. Dhe këto çka e tham, nuk e tham për kujt gjë tjetër, vetëm si prevojë nga jeta jone e përditshme. Lusë Zotin edhe njëherë t'ju bekon, t'ju ndihmon, t'ju ruan nga çdo vështirësi e kësaj bote dhe e ahiretit, t'ju dashuron me vete dhe t'jeni t'keni organizime tjera, më të sukseshme, në tjetë kur e uruar kjo tribune shkull dhe kitu bim i bekuar dhe ju përshëndes në fund me selam, me selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Gjithmona mjaft atraktive në ligjërat me të mëthënse, ta që është avsira për ju e kolegë, ku është të një krytje për të mësa firma o porosish të cilit, ose me letë nëse këmi shënu të jetër zoni. Pas kush? Që jam Fatos Grube, jam student të jetër të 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 të
moralet, a janë ekskluzivisht fetare, apo një njeri i cili nuk identifikohet si fetar, si sigur se Bill Gates, është i pamoralshëm? Për kallë është dhe të pika? Që ti do? Kujtë është dhe të pika? Shëmotër, ju disa ishof të se studion psikologjin, edhe atje dikun përmendit edhe emri John Locke-ut. A i thot se fëmiu lind tabula rasa flet e barë, kuptohet me paradispozita po, po kretat e që e fiton njohuri, moral, të më thëmë socializirë përgjësi, të thot e merë prej shoqërisë, tu fillu prej familjes, edhe dhe më thonë shoqërisë në përgjësi. Ajo të thot, ka para dispozita në aspektin biologik dhe psikologik, po, atë të thot e përforcon në bazë të asaj se si edukohet edhe si socializohet në shoqëri, cili është dhe më thonë, cili është ajtë tipi shoqërisë, dhe cili është dhe më thonë karakteri asaj shoqëri. Me këte, dhe më thonë, varat edhe morali i ati personetit. Beriti nga Fakulteti Juridik i Shkrullit, kisha një pytje për marë përgjie nga këndështrimi shkencor ju profesorit dhe nga këndështrimi fetar nga ju hoqë. Fajnë ku doja limit në përdevimin e personit apo përdevimin e limit si shkon fjarë. Doja limit faktorve cilë ndikojnë në devimin e ati personi apo doja limit vetë personit cili ka dhe i vju, i cili nuk ka mund t'ju përbalet këtë faktorëve cilët kam t'i kohën të vimin ati. Fajnë dhe. Po. Unë dhe në filimë qekë e tje se a që ndikojnë një vakë faktorës, nuk është letëm një faktor, ka plët faktorë. Thashtë në rratë parë është familje. Pas të jeshtë edhe shkolla. Thashtë këtu unë nga praktika vrej se nuk funksionon edhe të rekanë që pedagogikë si duhet. Shembull, nuk ka bashkëpunim sa duhet mes shkollës, familjes edhe ai që socializohet. Nuk kam pas rast të thirrë në një mbledhje prindore. Klasa ka pas 36-7 nxans, kurse ne kemi shku vetëm 4 prind. Çka do thotë? Se këtu në radhë parë, domethënë familja nuk interesohet për fëmijën e tij. Edhe çka është më e keqe do thotë ata dhe më thënë familjarë të studentët që ishin më dopë nuk ishin avë. Ne këshim shku ata që ishin dhe më thënë për ata nëzënës më të mirë. E ta shkëtu nuk funksionon. Pas taj, mënyra se si socializohemi në shkollë, plan programet, kuadre arsimor. Kuadre arsimor duhet të adinë se qka banë me ata tri. Dhe më thënë, socializimi dhe më thënë shëndrimi i qenjës, dhe më thënë, biologike në qenjës shëqërore. Edhe që bëhet dhe më thoni përshtatëshëm për shëqërin. E thash, a i njëri që është socializu, mirë, bukur, a i është i aftë që nesër t'i marë rolet e reja në shëqërin, edhe t'i jetë dhe më thoni njëri për e tyre u hezve që t'i dinamizoj proceset që shëqërin në shëqërin. E thash, a i që është i, dhe më thoni, i socializu, i eduku me defekte, me mangësi, që vinë, thash, edhe prej familjes, edhe prej shkollës, edhe prej grupë mosheve, tjera, tjera, dhe më thënë, ajë person ka mangësi, mangësi, dhe më thënë, në mënyrën se si është eduku. Ose, merit për shemë grupë moshe, në potencojnë edhe hoxë e ndërë. Po, për të thotë, rësish nuk e thotë atë e thotë, më tregojnë se me këtë shkollë, të tregojnë se kush je. Sepse, edhe grupë mosha, dhe më thënë, një grupë i atyrë që i kanë vlerat e veta. Qofë pozitive, qofë negative. E nëse janë të më thënë negative, atër një person, një ri që i bashkangitë ati të më thënë, ajtë të timore nërët negative. Edhe me këte të më thënë, ajtë pasë të këtë këtë shumë probleme në më thënë në ambientimin e ti edhe në më thënë në armarin e ti. Mendoj se profesori e tha ato që dashtë të thurë, fëmiu, normal që ndikohet nga ambienti, se pari nga ambienti familial, mundi nga ambienti shkollor, nga mediumet, si tha, nga shoqëria, por ato ndikojnë shumë derisa është adoleshenti, fëmiu që si kupton gjëra. Po kur vinë në pjekuri, në mosh, atëherë duhet t'i bjerë mrapa dhe duhet të zgjedhë vetë dhe të shefë se ka duhet me jambaj.
Për shumë një familje që është rritë në një familje, jo të edukuar, jo të arsimuar me tradita, me probleme tjera, edhe kur vinë në moshën e pjekurisë, ndalet, edhe i bonë ato tre pyetje, edhe e gjenë vetën. Pase ne, për fatë të keqë, ne, unë edhe profesori, ju, më vinë keqë se tash më kanë tregu në zansat se edhe monë në librat tonë mësohet se njeri është për mejmumi. Edhe monë. Teorie Darwini që i kanë hudhë njerëzit në kontinjerë moti, te ne rinë halëm, se kontinjerë së kemi. Edhe monë në shkollë mësohet teorie Darwini që njeri është për mejmumi, dhe një arsimtarë, e plot respekt, në flasë për arsimtarë të gjithë, po ka edhe monë, ka detyra, nevoja, i thotë në zonësëve, ajo që ka thuet të shkija linje, shifje këtë që ka thotë libri, kjo është argument se njëri është prej mejmunë. E do në thotë se shkolla, apo rrethi, ambienti, sistemi, arsimor, ndikon me të modë. Mirë po, tash ju më kujtoj me shumicin, 100% kujtoj se për juve është qesharake, apo më s'ka dhe kush hala hamenda. Njoni më shqyton pak si me habi. Edhe mon ka dikur që mendon dhe pranon se njërë është premi mund, si ka thonë ati mendon edhe me të vërtet, mendon se njërë nuk është premi mundit, dhe thonë të kunder. Pra, ka qenë që sharake dhe është që sharake. Mi po edhe mon e kje që është se sistemi arsimor, dhe ata të cilët pregatisin programe dhe arsimi të bive tanë dhe bive tonë, edhe mon nuk e kanë guximin që të fshinjët një ideje apo një ideologi e tim. E pësa për freskim, këtu në shkullë, është një gjami dhe një shkollë, shumë ka, gjami dhe shkolla afët, arsimtar i shtuar dhe hoxha kanë pas shumë muhabet. Dhe një ditë, arsimtar i shkon të gjamija dhe hoxha ka gjithë të imë sufmi. Edhe kur është afru arsimtari, para ati të dere me këtepit, ka po këpucë, për s'ka zhullë. Oshtë afru, pritë se pëndin një qka s'ka, pritë se pëndin një qka s'ka, ka trokit në dhejë, kur dhejë hoxha? Tha urdhë në, aji, tha i paske në zësër tu, tha po, kam orë. Tha po shumë tjetë, dhe paske zhullë, tha po mësim ka. Tha po, orë, orë, që ta në zënësër, tha i kemi të shkollë. Hipin vitritare, hipin vitonë, qesim me qanta, bërë probleme. Aha, tha, kanë fminë, fajta. Kanë fminë, fajta. Ju i thoni, jeni prej mejmunit, bëjnë si mejmunat. A ne ju themi, e kemi njeri u bërë, dhe të rinë si njerës. Të është kjo është pak si që është harake, po ajo që më vinë keqa, e kështë si është edhe mo në librat dhe shkollave tonë mësohet se njëri më premjohet. Do më thonë, du të vërtetoj, ose të pashkan gjitë në bisedës që shkoqiti profesori se të ndikimet vinë nga familja, nga sistemi, nga shoqëria, nga jeta e përdiqme, po e keshim arsijetu, në zënësi, familjën, dhe risa në moshën e pjekurisë. Vjenë në moshën e pjekurisë, mo e ka pose, cila është e vërteta, ma jakon dhe të thot, pa e kështu në kam subohë. Jakon dhe të qashtu, kështu ka thonë mësusi. Mo nuk arsija, arsija duhet të gjindet se e vërteta duhet të prekrohet. Në, jam kërën të motese, nga fakulteti i Rezje, kam në një pyte për hoqën e dërru. Kote e fundit po shonë disa dukurisë dhe po paracitet ateizmi të tëri. A e shumë njësi devijem këta, apo duhet të respektojnë? Të respektojnë idejnë ateiste? Po si po paracitet, e vaj... Do më thonë, shkatë paracitem dhe duhet me i thonë mërzem. Po, që ta të punë tisa, a duhet të kundërstojnë mënyrë ma ekstreme, apo... Jo, në mënyrë ekstreme, po... Jo, në mënyrë ekstreme, po nëse shofëm një dukurit të tijë, duhet t'im pashkandritëm i vlaut edhe t'a mbrojmë që mas përhapet aj virus, se ateizmi kuptohet është katastrofë, humbje. Devijimi kyç është e zotën ateizmë, nëse njëri u kalon në ateizmë, ka deviju me ka kretë. Pra, duhet të ndihmohet, nëse shifet një student, një bërë, një shpeshamir, se po shkon ka ateizmë, e duhet të intervenohet sa më shpejt. Urgentisht, gjendje alarmante, të të gjithë. Ishtë një politike, që në fata, a ka më rrallë, do më thonë në politikë, duke ditë se në për universitetet, mësojmë në shumë të në rasëve edhe shkencë, dhe me tëmë laike, që vetëm mësojmë dalavera, që fëkshërore, onë pëshvyqyri, nuk ka të bajas gjo me etikën e moralin, përshka këse në libra mësot politika si moral, nërsa në prakës është ndryshe. Në varët që prej cili këtë në vështim, se shkencë është moral, në politikë është ndryshe.
duke ditë edhe se tonë puni ka edhe shirk modern që bajnë në për parlamente, ku i dhjumë ndryshme. Pasi i thëmë këtu afër mikrofonin, ti thëmë di fjallë rrëth kësaj. Besimtari duhet të ketë moralin në çdo sferë të jetës, qoftë në politikë, në ekonominë, dhe pse moto, sot moto e popullit të ne, për fatë keqë është, si mos t'ishtë dalavere se një tojshë. Pa dalavere, o lëbasë. A vi për moto e gabu. Vinë keqë, vinë keqë shumë kur intelektuali apo profesori e mban atë mendim, se sigur të mos rrenjsh, të mos bësh dalavere. Fjala politikë, o nderuar, fjala politikë nuk e ka atë kuptimin e klasik që njerëzit ta thonë politikë, do me thonë i bën politikë, do me thonë i bën dallavere. Politikë ne kuptojmë krejt diçka tjetër. Politikë është sistem, pra politikologjia, drejtësia, ato nuk janë dallavere, ato janë arsim, ato janë edukat, edhe të muslimoni, edhe në politikë, edhe në shqiptere, edhe në biznis, edhe në jetën përgjithshme, në çdo pore të jetës duhet të ketë moral. Pa moral s'ja vlen. Po ne jetojmë këtë ambient dhe çdo njoni duhet të përgjigjet dhe duhet të ketë kujdes për vetveten, të mos bjen as në devijim, as në shirk Zotin e rujt, pa jo mbetet përgjegjësi private, personale, ndërsa sistemi që ashtu e kërkon pa dallavere s'ka. Ashtu është? Pra, me dallavere s'ka. Me dallavere s'ka, gjon, po vetëm drejt. Ju thëtë, jemi të shkeca politika, që tonë përra? Unë thëmë se morali është pjesë e pandashme e njeri i personalitetit ti. Me po atje ju të shkeca politika mësoni edhe disa politikologi, mësoni edhe Nikola Machiavelli në disa sajtionim, autori i veprës sundimtari, edhe atje është, aj është autori i cili ka bënë ndarjen e moralit nga politika. Mirë po, ju me shimurit dini ma minë nga shkencët politikë, se a ka jetu në kone turbulirave, dhe më thamë, në Itali, kur ka qenë Italia ndarë në shumë principata, edhe ka dashje të baj bashkimin Italisë, edhe ka kërku një princë që tjetë i plot fuqishëm, po i jetë në disa shemoj, dhe më thamë, se si duhet tjetë sëllimtari, a i thotë duhet tjetë gjysëm lërën dhe gjysëm dhejpër, me shumë në këtetin, ja? Thotë, a i nëse nuk është i këtirë, gjysëm lërën dhe gjysëm dhejpër nuk mund të menezhoj vendin. Mirë po, a i ndarin e moralit e ka bo me një qëllim caktum, për shumë, jo gjithër, po, kur është në pytje, për shumë, një vlerë madhore e shtetit. Kur është në pytje, për shumë, për shtetit, për, dhe më thëmë, karshi armikut, atër, thot, nga njerë, thot, politikanin duhet të shkeli edhe fjallën e dhamë, me qëllim që truhet një vlerë madhore e shtetit. Pra dhe në këtë kontekst e ka pasa një. Mi po, kjo mund kështë përdorën nga një dhe mund thëmë se politikanin duhet jeti pavrashëm. Së mund të jeti pavrashëm. Duhet maj vrashëm se atjerë. Studenti fakultetit administrim biznis. Pytja ime i drejtojt edhe hoqës të mëror, pa dhe presovit të mëror një posisht, e cila është se cilat janë mekanizmat mbrojtës për parandalimin e devijime. Cilat janë ato rekomandimi, qërë nga këndë vështrimi fetar, qërë nga i shkencor. A janë rekomandimet të përbashta, apo gjenë ndryshime në zvejtë? Ure i potencovat e këllim edhe e mbrojat qëndre, se faktor preventiv, dhe më thënë, për mësme deviju, rinia, janë familja, shkolla, edhe do tëtë edhe mas medium dhe t'jenë pjesë të përbërësit të sistemi. Rolin kërësore në familja, familja e cila nuk interesohet për fëmijët e tyre, dhe më thënë, familje ka deviju, pra ndaj aty kemi në vendimë në krejde. Në shkollë, nëse nuk punohet konform, dhe më thënë, plan programeve, regullave, nëse profesore nuk e di se kjo punë është me, dhe më thënë, përgjecit madhe, atër dhe profesore ka deviju. Sepse një edukator i cili nuk është edukun vetë, nuk mund të edukoj tjetër. Pra ndaj, këtur dhe më thonë, janë ato mekanizmat që janë me përmbajtë, dhe më thonë, preventive për të rrujtë të rinjë mos të devijon. Gjitha të faktorë që qënë në devijim, të është vlenjë dheri në një periudhë kohore për të moshës. Një cionist, një mason, nuk ka forë për muslimantës, si duhet të shkatërojnë.
edhe ka potencuar prishjen e moralit e para pikë. Prishja e moralit, do më thonë, e shkatron një gjenerat, e shkatron një popull, si që bëhet tashmë të madhe në shumë aspekte. Dhe ai ka thonë, doni ta prishni një popull, doni ta zhdukni një popull, të mos e luftoni me armë, se kur e luftoni e bashkoni. Ne e patëm para sa viteve, kur na luftuam, na bashkuam. E tani na prapë për çfarë? Për fat keq. Ai ka thonë, një gotë alkool edhe një këngë e shfrenuar e shkatron një gjenerat më shumë se 100 raketa. Pse thot raketa? Se raketat prishin shtëpia, prishin ndërtesat. Alkoholi, amoraliteti, kënga, shfrenimi, këto prishin moralin. Dhe kur prishet moralin, e popull më është i gatshëm për dorëzim. Faktorët e prishjes e moralit, apo humbjes e moralit, janë shumë, po ato vlenë, ose vlenë jo, por ata ndikojnë në moshën fëminore. Nërsa pas moshës, se pjekuris nuk ka arsye. Sa të ndihmon në shumë. Një pjekë pak pashkurë, se këta e shqyqe sa hapë. Qeketi, falendroj edhe profesorën edhe teologën. Hoxhën e ndëruar, për ftesën që e pranoj, kështu që tribunat tona do të vazhdojnë edhe radhës vjetë. Ju falenderit gjithë dhe që.